rëndësishëm. Njëherë t'ju falenderoj për zemërsisht për këtë pjesëmarrje masive në këtë dobim qendror të Partisë Demokratike Shqiptare për komunën e Zhelinës në fshatin Strimnic. Njëherë t'ju uroj mirëseardhje në këtë dobim. Nderuar pranishëm, më lejoni që në emër tuaj të përshëndes kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare zotrin Mendu Thashin. Kandidatin për kryetar të komunës së Zhelinës zotrin Latif Arifin. Në listës për këshilltar të komunës së Zhelinës nga rradhët e Partisë Demokratike Shqiptare zotri Agim Nesimi. Pa humbur kohë, ftoj në skenë të merr fjalën mbarësi i listës zotri Agim Nesimi, nderuar kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare zotri Mendu Thaçi, të nderuar pjesëmarrës. Të gjithë jemi dëshmitar se infrastruktura e vendbanimeve të komunës së Zhelinës në përgjithësi është në gjendje mjaft e rëndë. Aspekt më i rëndësishëm për të cilin unë mendoj se në të ardhmen duhet t'i kushtohet më shumë kujdes është komunikimi më i madh i drejtë për drejtë me qytetarët për të informuar ata me punën e këshillit dhe marrjen e informatave kthyese nga ato për të kalimin e problemeve të ndryshme. Që këshilli i komunës të jetë një formë e parlamentit lokal, i cili paraqet standard demokratik që duhet t'i krijë detyrimet e veta dhe të ishte në funksion të qytetarëve të komunës. Jo vetëm një makineri i votimi, siç ka qenë deri tash, me dirigjim të kryetarit të komunës, por institucion ku do të ngërtheshin interesat më të gjëra, institucion ku do të debatohet dhe të merren vendime për interesat të gjithë qytetarëve pa dallime. Prandaj ju ftoj të gjithëve për një përkrahje maksimale që duhet t'ja besoni Partisë Demokratike Shqiptare, që me votën tuaj, me përkushtimin tuaj, ku në rend të parë t'i kemi qytetarët e komunës tonë dhe kompletimin e institucioneve komunale, dhe të punojmë për t'a bërë më të mirë jetesën dhe sa më funksionale t'i kemi vendbanimet tonë. Votën tonë që do t'ja besojmë platformës e Partisë Demokratike Shqiptare më 24 mars, është vota e cila premton siguri për të gjithë ne dhe për fëmijët tonë. Me një fjalë të krijojmë kushte më të mira jetese për të gjithë qytetarët e komunës tonë. Prandaj, edhe motoja jonë është ne jemi ndryshe, ne jemi faqebarë. Falenderojmë bartësin e listës, ftojmë në skenë të merr fjalën kandidati për qytetar të komunës së Zhelinës zotri Latif Arifin. Qytetarë të Strimnicës, të nderuar mesatarë, të nderuar kryetarë të PSHS, të nderuar antarë dhe simpatizantë. Kam kënaqësinë që sonte para jush të prezantoj platformën zgjedhore si kandidat i mundshëm për kryetar të komunës së Zhelinës. Po, paraqes të platformë në vija të shkurta dhe qartësisht për të ardhur në ndihmë të gjithë banorëve, të gjithë votuesve për të bërë një zgjedhje të lirë ditën e votimit në këtë zgjedhje lokale. Me këtë rast, duhet të theksoj se këtë zgjedhje lokale për shkak të rrethanave janë të një rëndësie të veçantë për të tashme dhe të ardhme në komunës sonë. Prandaj për ne që kemi marrë varën e përgjegjësive dhe që pretendojmë këtë detyrë publike, sfidat janë të shumëndshme. Ne bashkë me ju jemi të brengosur se në këtë komunë vetëm një grup njerëzish jetojnë mirë, ndërsa shumica e banorëve jetojnë keq. Oferta jonë është që gjithë banorët e komunës jetojnë më mirë. Prandaj ne kemi vizionin tonë, ne kemi dijen tonë, fëmijëve shkolla dhe arsim, ndërsa komunës zhvillim ekonomik. Ky program për qeverisjen e ardhshme reflekton plotësisht nevojat e qytetarëve të komunës së Zhelinës, të identifikuara nga takimet e shumta me banorët e komunës të të gjitha vendbanimeve. Si i tillë, ky program është real, përmbajtësor dhe bazohet në gjendjen aktuale dhe objektiva zhvillimore të komunës, ashtu si është përgatitur me involvimin e gjerë të banorëve dhe grupeve të ndryshme të interesit,
Ky program do të realizohet përmes një pjesëmarrje aktive të të gjithë banorëve në definimin e prioriteteve dhe realizimin e projekteve zhvillimore përmes një procesi tërësisht transparent. Qytetarët e Lërcës. Faleminderit Lërcë, faleminderit. Angazhohen për drejtet e qytetarëve të komunës duke insistuar në realizimin e aktiviteteve shëndetësore për realizimin e programeve të kësaj lëmije për imunizim, kontroll e palës e tjerë. Do të angazhohen për respektimin e përpikt të procedurave ligjore për menaxhimin e tokës ndërtimore në pronësitë të shtetit. Respektim të përpikt të ligjit për furnizime publike me transparencë maksimale. Angazhohen që gjithë buqit në komunën tonë duke i plotësuar kriteret ligjore të shfrytëzojnë subvencione për kulturat që kultivojnë ata, si dhe subvencione për baktit. Do të angazhohen për shtimin e kapaciteteve të departamentit ekologjik në komunë duke bashkëpunuar me gjithë për ngritjen e vetëdijes për të pasur mjedis më të pasur, më të shëndosh, sepse kemi obligim ligjor dhe moral për mjedis dhe natyrë më të pastër, duke mbrojtur nga degradimi, duke mbajtur llogari dhe për gjeneratat që vijnë pas nesh. Të nderuar qytetarë, këto janë sfidat dhe angazhimet dhe prioritetet tona të përbashkëta, të vijazuara sa për orientim. Të nderuar botues, unë premtoj për një sjellje dinjitoze qytetëruese gjatë fushatës parazgjedhore. Faleminderit, zoti. Komunës e Zhelinës, këtojmë kryetarin e Partisë Demokratike Shqiptare të merë fjallën. Të dërëmë vëzër, ne e ndëgjumë një kandidat të Partisë Demokratike Shqiptare për kryetarë komune, një ndër kandidatët matë mirë si e kemi. Në të të ishë njëri në sinqer, njëri i drej, dinë, tjetë zotë shpije, shpiz vetë, është i sukseshëm edhe me punë, me biznes, u jam plotësisht i sigur, sa e do tjetë një zotë shpije shumë i mirë edhe për komunën e Zhelinës. Unë e shohë një mbështetje shumë të madhe për kandidaturën e Lativin. Po ju kisha lutë që tjetë një mbështetje shumë të fort edhe listës këshëmtarëve Partisë Demokratike Shqiptare. Mos u besoni atyre që mund t'ju thuajnë se kjo është një betejë personale Latifit apo imja apo e një grupit njerëzve. Kjo është betejë shumë e madhe, gjithë kombëtare, gjithë shqiptarëve. Unë vazhdoj me këmbëngulje të besoj të populli shqiptar këtu në Maqedoni se ka vetëdi kombëtare. Zoti na ndihmoj fitore për gjithë. Faleminderit. Ndëruar pranishëm, ju falënderoj për këtë pjesëmarrje masive.